Gëzhoja nga 9 mm, që do të thotë se këtu ka pasur 5 gjujtje me armë zjarri. Një plumbe ka godit pjestarin zyrtare, ajo është në gjendje kritike, dhe dy plumbat të tjerë kanë ardhur prej pjestarve të policisë. Çka ki? Një të barë këti çka. Se? Ushqime. Po mu më thanë që ishin dy persona. Një pjestar i vrar është Visar Bregu, kjo e ka një tatu në formë të lullës në trup. Besoj që ka më të ndimu kjo tatu shumë. Tatu? Mhm. Qëri me kanë ka qëndru kjo Visar Bregu kohët fundit? Nëse kemë na i pistë mundshme. Po, vajza e cila ishte cak i sulmit, kush ishte? Ajo është vajza ati Ademit, kimistit. A i ka një dosje kriminale për lën narkotike. Edhe gruja vet Zana, edhe ajo është e ka një flet arrest. Si na kanë thirë, ne kemi shku në vendin e ngjarjes. Edhe kemi identifiku që Ademi është i vrarë dhe vajza e tij e plagosën. Po telefonata nga kush ka ardhur? Prej shtëpisë. Për shtëpis? Po. Unë mendoj që këta e ka bak grupi Ademit. Ta shkë këtë grupë është në borë për shqitje në lëndëve narkotike. Po... Gruja Ademit, a është stacion të na? Jo, ajo me siguri që ka flet arrest dhe ka ikë për shtëpis. E për çka flet arrest? Për bankën që u patë plaçkit në breg djelit. E, di. A di që apëm që ditë fakti? Të banka tona mendojnë ma shumë i rritë kamatat, sa me ba sigurin e ty nën. Edhe, falë është pa kita. Folë zemë? Aha, Bregu, cilë? Miro, miro, hajë. Zoja, moj mund, ju lutëm? Po. Unë jam shpend bardhin nga policia Kosovës. E keni disa pika gjokë këtu, a jeni mirë? Po, sigurisht është ati personet që ka ikë. Cili personet që ka ikë? Ka qenë këtu? Po, ishin kanë dy persona dhe fillon të gjuajnë.
dhe njëni ka ik. E, a mund është më përshkru qështu du ka i person, so ka qeni gjatë apo diçka ti? Falë, se ishëm e pacientën atje nuk më të. A kam edhe një kërkes, a mund është më në dha ju lutën ta për një laborator në avin neve? Po, një analizë, për një më. Po. Ande. Jeta! Po? Për laborator. Po gati e përfundojmë. Jo, grune viktimës se kemi. Po e kërkum edhe në zyre dhe në familje, po s'kemi kërgjo. Po viktimin për dëgorin në autopsi. Mirë të lemërën për gjithë dësan. Tung. Ma shpendike? Po, shpendike. Në sta që në kemë pushim, dhe e së të zbarë në vasti. Jo, pa shashtu, po... Diqka të shumë po. I tjilë është nëjë. Si është në mundur kamerat në anjë, unë për dyshoj që dikosh e ka ditë mirë, ka njohë një shpinë. Nik, dyshimet e pare dhe në të gruja. Aja ka një tjeta vejës ditë në. Duhet me përgjur telefonatat e soja. Gjithë që duhet me gjitha të grunë. Qa pun që ditë që s'kemi hyri me dhunë të. S'po di. Pashkojmë dike. Kolegë, të zhgani ku fumë në autopsi. Po, që avesh përgo një paget market? Zoj, kusurin. Si duket, Zohana është lajmëruar në zonën 3, ofër marketit? Okej, në regullë. Ta shpëllarë. E tu se Ilka? Si duket, e kemi Zohanën në zonën 3,
Te markete? Po, po. Te marketi kuq? Shpendim thamit lajmru. Në regull. Edhe ajo është aty. Ka interit. Ju thatë që kjo gruja, kjo personi që po e përshkruani, thatë që ka qenë shqetësume. Po. Thatë edhe që ju ka dhonë 50 euro dhe s'ka prit për kusur. Po, mi ka dhonë 50 euro dhe s'ka prit për kusur. E qëto kamerat e siguris, a funksionojnë? Po, funksionojnë. A kështë mund me i po agjerimet? Po, besat ja se lardiskën. Shpend, qa bonet, shkallove? Qa ka të rektu? Ky po thot që ajo ukon këto, edhe ukon shumë shqetësume, ka marrë një keks, diçka pa lidhje, edhe ka marrë... Ka jetë 50 euro, edhe s'ka prit me marrë kusurit. 50 euro edhe s'ka prit kusur. Pa. Alo. Qa një rektu? Pa një rektu shumë. Zotri, ju keni deklaru... Kolegës time që personi ka pagu 50 euro dhe s'ka prit për kusur. Po, e vërtet. A, mos i keni ato 50 euro? Po, i kem 50 euro. A muj me marrë? Po, po, gjithë shumë. A jeni sigur ta është kjo kartë moneda? Po, se vetë qëta e kam, që me valjë. Pandel. Pandel. Për gjitha që të rejtë, do t'jo njëftoj me kofë. Pandel e qëmë për informacija. A ikëm? Po. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Alo, shpendi. Gjo, më duhet lista e të dyshuarve për rastin e fundit, okej? Ke kujdes, mos të ignu një gjë rreth doktorit, edhe shikom me ken është shëshnu në kohën e fundit. Mirë, edhe diçka, për gruan e ti, a keni informacione se ku është? Po, për gruan e ti. Ndegu, ndëgjojemi pra se jem në rrugë, dhe me njëfto për do gjë, tungë. Qka ta shumë ty? Edhe jo arë palemrim. Me nëse nuk gjengë, a? Kërë gëndonë pleqët? O,
që le dirë qilë, se të rogë për e mojë. Mene me veti. Kujdes, mos ju shohen. Mos ju shohen. Shpem që shijat, ka lejt barku? Po, po. Që qa patëm? Barki pa këm lëngët, për i rëshqimet e këm pas. Po, gjenë që, këtej më në tema mirë. Ti dinë se të na egzistan një regull, në mrenda 72 orve, dhe të në mbledhë sa ma shumë fakte, dëshmi që na qojnë të një pisit e mërshme. Mirë shumë kjo, shumë e vërtet, Shpem, po... Ne po dëshojmë që dëshimit kryesor jenë të gruja doktora Demit, Zana. E cila në bas të informatave që i kemi, na del që ata janë ndarë para 4 mujve. Dhe, për realisht nuk kemi dokumentat e divorcit. Dhe tjetër që kemi në bas të autopsis që është bo, të doktora Demi na del që është qëlluar në qaf, dhe pas taj është qëlluar për së dyti herë nga personi i dytë në shpinë. Tjetër e kemi edhe vajzën e cila është gjetur e plagosur rënë, që pasi që i ka dëgjuar të shtenat, ka tentu me ikë dhe është futur të tavolina e bukës. Kush ke kjo vajza? Vajza Ademit. Vajza Ademit? Po. Njështë. Dhe realisht, dhe një fakt tjetër e kemi, kjo kartmonedha, 50 euro, këtu që e kam. Po, ma kanë cilë ma hajtë. Po, në regu. Dhe më thonë, kjo numri sërik që e kemi këtu, është i njëti i cili është gjetur në bankën në cila është plashkitur me armë zjarri në rajonin 4. Po, tash do të thotë pistës e timit i shtohen edhe grabitësit e bankës. Do të thotë kemi edhe pistën për lënë narkotike, edhe për grabitësit e bankës. Gjithashtu edhe kemi bua dhe egzaminimin e mantilit barë që ja kemi marë motrës medicinalin klinikë. Edhe gjatë egzaminimit kemi gjetë... A ki që ato prova bashkë me ndërësua? Po, pajta. Në basë të ADN-ës, ka dalë që t'jetë e jetën e hatit. Që? Facë këtë tipja? Facë. Edhe këtë po dyshuat për lënë narkotike. Këtë jetën e hatit, a? Po. Adresën e këtina? Po, e kemi edhe adresën. Shpend, kështë 72 orëshët në këtë rast nuk blenë. Pse? Po na duhet përqendruemi në dy pista, edhe në bazë të databazës tonë dalin të dyshuar 1463 persona. Kemi... Nësi ke marrë edhe këta që janë gjo për trafik? Je gëtër që... Gati, këtu janë përshin edhe këta cilët janë të akuzuar për, edhe për gjonat të tjera. Jo, jeta, duhet me u përqendruesh për persona që janë të akuzun për lënd narkotike. Me ngushtu rrethën. Me ngushtu pak. Mm-hmm. Me shkurtu punën. Tjetër? Tjetër... Në pisha këtu dhe analizat dhe iso foli genci. Po? Në manë, si pas gjurmes të këmbës që i kënë gjithë shpina Ademit, në delë se profili vrasit pëshon 80 kg dhe është i qatë 1.8. Va. Sa e kemi zonën? Zona është 1.65. Dhe nuk ka shansë mi pas 80 kg. Ja, të më të punë. Po... A e ka pagu di kanë zana, apo si që ndrën puna në mbetet neve me zbulu? Po besoj në bas të analizave, po. E zbulojmë. Genci, po. Unë e kam një plan të për ty, ti dush me të lume e reakcionit. O, lovë. Unë pa thamë ma mirë u kom i kalzu. Ajo, jo së shra thonë. Si që kanë atje me një herë e vrasër. A ketë të shpia? Jo. A ka ndonjë rrezik? Nuk ka siguri. Po besoj që nesër mujna me shku. Nesër? Po. Shef. Unë vë mendoj që këto. Jo. Ma mirë të qendrën tregtare, Sete Santeja. Sete Santeja? Sete Santeja ka shumë njerëz dhe mund për me thirë policinë. Po, veç na kemi informacion se që kje bond, nuk ka shumë parë dhe s'ja vlenë më rëzikube për qasë. Unë mendoj që ma mirë o konë... Këtë vë mendojnë.
Ti e këtë më ngu, edhe më vetë fru. Okej, qështë dukësh, së problem. Edhe a kemi nga informacion për atë kudrën e ademit? Po, shef. Kena disa informacione. Ska ku ikë. Kena me nëzonë shumë shpejt. Sa rojë kontrolëve kena? Dy rojë janë, në katin poshtë. Në katin nalt, janë edhe kamerat kryesore të sigurisë, edhe aty është një derë. Në qatë derë, unë e menoj që aty janë pare të mdoja. Normal. Qa më në me bu për atë derë? Për atë derë, për shte krymë. Nëso. Shef. Shef, jo dini problemin tim. Unë nuk po më imo që shumicën e kohës të e me kalu në zyrë. E di, Besa, e di. Më ndëgjëm ti mu. Unë sa po të marrë le nga lartë, do t'informoj. Por ti e di se tek ne, me gjitha te, ekzistojnë disa regula. Po, por kjo puna lejes u stërgjat. E sa për regula, ju po arroni që unë të jam që një kohë shumë gjatë. Që ndodhi, shem? Zemra? Mirë, Petras, në ambulancë. Pacientit duhet t'i vijen urgjentisht dy stenda, sepse i ka të mbyllura dy kanale kardiovaskulare. Dhe me sa shihet, sa më shpejt që bëhet, aq më mirë, sepse qarkullimi është shumë, shumë i dobët. Po mirë, doktor, atëherë fillon me procedurat, mos hub kohë. Po, këtu te ne në spital nuk bëhet. Duhet një spital privat. Privat? Po, privat, sepse Ministria e Shëndetësisë ka siguruar një fond dhe për pagesë nuk është problem. Pret. Unë s'po të këptoj qysh Ministria e Shëndetësisë ka siguru një fond më shku në spitale private e fond? E kështu bani me gjithë pacient? Po, por ju duhet ti shkoni atje, ti merrni dokumentat, ti plotësoni dhe... Dhe qëmë, doktor. Shefe e ka sigurimin shëndetësor. Besoj që sigurimi ti ja pagun. E atë fond ministris, lene për ata persona që me dëvërtet ka nevoj për ta. Mirë. Ju vazhdani me procedurat e tua. Në regull? Në regull. Në regull. Qëka me thurë? Ka arkova penzionit, bëra. Ja, i rije ti për medalju në penzionit. Niko e ke qëllimin. I fort jam. Ha, po qëka... Më të tregojnë qëka ka drejt... Prej... Për atë rastit. Jo, më së mbuqë. Qëka ka drejt për rastit? Po, edhe i rast në që, po këshërë shëndetin tanë, fillimisht. Ato punë në i zavëndzaj, të edhe. Ja, ti me zavet su, jo. Me më dorën. Alo.
Trete, po ta qenë një kinç. Po, po, në regull, është në regull. Mirë. Në nëmë të cilë artë rëzënë të juaj. Po, zoj, urmana. Ju lutëm, zoja, ka mundësi adresën e saktë? Në regull, zoj, mos është qëtësani tash për pak vjen patrolla në vendin e nxarjes. Ju lutëm, mos lëvizni prej aty. Faleminderit shumë për informata. Ditën e mirë. Delta 5 për Alfa kontrollën. Delta 5 për Alfa kontrollën. Ne trupi pa jetë urgjim në lagjën matinet. Në regull, e kem pranu informatën, njëm në drejtëm. Alo, po zana jem. Dhe gjem, po du mu të anku me ty, po të pishat. Jo, du vend publik. Hajde, qao. Mirë dita. Jo, a bën raportin? Po, në. Nga një veseli Lipjana? Po. A mujna me po? Po. A s'ka një katu në dorë, a? E po. Hajde pja bëj një kërkes prokurorit edhe qane ma shpejt në autopsi se na i kishtë atë dy orëshë. Na. Hajnë dire. Kinci. Kolegë. Kjo quhet zona Alijaj, është 34 vjeçare. Tena e ka një flet arrest për plaçkinjen e banka në bregdilit. Gjithashtu, dyshohet për vrasjen e ademit kimistit, bashkëshortit të saj, dhe plagosin e vajzës të saj. Si pas informacionov që i kemi na, kjo ka lënë një takim sot të restorant Pishat në Slatin. E kemi personin ton atje që po na informan vazhdimisht për situatën atje. Personin e fjalë ka lënë takim me Ginsit, si të e quhet kë? Beqirin. Qithashtu edhe kjo ka një akuz për shqitje në lëndëve narkotike. Gjitha detajet e planit operacional i keni në atë letër. Filloj me njerë, në regull? Në regull. Kinci? Po? Antiplumin. Në regull. Ka puna se ta ulinë burr, ton konto livrit këta. Lebe zanar, lebe. Hajde kokan. Hajde ndrojna ta vojina, ndo dahem për tja ushte. Qa tja? Qa para leon se zonë? Falë. Fuck me.
si ja ke marrë kacinati. Atë mirë ma ka pra burin edhe qika. Qysh me të besu në ty? Ti kur e vrëm fatë mirën që kam bëmë, ha? Fjallë të urë që ka thonjë? Shteti e nëzën lepërin me kera, po? Ha? Unë s'kom bo kur gjo. Mos me thoj mu, ja thu gjukatës. Të rënjësitin për egzaminin besë. Në regullë shumë. Grupe po ka bëni me dështu planin. Aje banki ka korë 30.000 euro diturin, edhe është një lagjën e arabte. Nësë tëtë? Shëf, si të enën, qaj është gani për 7 shëpërnive, edhe policia më morë vesh para 7 minutave s'kanë shansë më mërjeti. Po gjësësi, du është të kesh kujdes. Në ty kam besin. Nësë. Shëf, zonën e pas kanë zonë. A, kudrë, a, kudrë. Pa e lo, pa e jonë, ku është? Sti, s'kam informat. Nëse. Zona Alijaj, 34 vjeqare. Jeton në Prishtinë. Akuzoni për 3 vepra kriminale. Plagosje, plaçkitje të bankave dhe më rënda vrasje. A ki diçka më në tha? Plaçkitje kom bo edhe prap kom e bo. Prap? Po. Vrasje kur njëtë nuk kom bo. Edhe nuk e di çka e të folti, ose ma mirë me thonë për cilin person jetu më akuzu. Unë nuk e di qëfar përbinë që jeni ju, kur e vrani burin tuaj dhe e plagosni vajzën tënde. Qika jam është gjalla? Nuk pas ke pas kohë me vra. Qikën të. Ka tjetër më në tha, se t'kini me pas kohë mjaftush me më borgë për me vajtu. Apo këto i rezuroni dëshmit në gjykatë? Me Fatmir Zenelin i kemi plashkit bankat e vullat Prishtinës.
nga kushtu me jetë. Edhe pare që i kemi plashkiti, i kom strëhu të familje e burit. Një natë ka ardhë Fatmiri, edhe kemi pas një mos marveshje lidhje me paret. Zona, ku është tjetra pjesë e pareve? Nuk ka pjesë tjetër të pareve, Fatmir. Edhe ti e din që punën më të madhe e këmë kryonë. Unë nuk po pjesë kush e qka ka kryonë. Unë e du pjesën të jame dhe kaq! Fatmir, ma kujdes, vajza unë kurrin, ma që të cilë t'ma. Qërte, doktor? Hera fundi që pojtë t'ja, more vesh. Se këmë zjera për i burgje, tërdë mirë. E tash? Asë në zonë. Parët! Nuk kam pare, une. Ti e ki marrë pjesën tone, une ko marrë pjesën teme. E nëse dënë po t'a bi pjesën teme, edhe dilem për shpisë. Doktor, mësë shti hëndë ku nuk dohtë, se njerëzit i këpusin, a more vesh? Qa vënua e kutër? Dhe s'ka përbër! Dilja! Dilja mjasht! Se dhe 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 mjasht! Fatmir! Fatmir, qëtëso! Fatmir! Fatmir! E kam edhe një pytje. Pse nuk qëndrua në vendin e ngjarjes? Por e latë vajzën tënde në atë gjendje. Nuk e kom ditë që vajza e më është gjallë. Unë e kom pas një akuzë për juve. Edhe e kom ditë që s'keni me mbesu. Momentin që ju keni ardhën, kom vendosë me ikë. Nuk e kone litë për mu. E kom hu kretë kontaktet me familje. O shpend. A i ben. Që kja është për ty? Edhe, se di që po menon të njëre veç, unë po menon që po galzën drejt. Edhe plus, banka është pleshkit para 20 minutave, zona është këto. Edhe snajperisti, të restoranti, e kemi identifikuar është Zvon Koradulovic, edhe ka të tun. Plus, që anë kushtën, një shërbimi vogël për një informacion të madhë. Tatu në njëtë si e ka pasaj vrasi mërë. Kë grupë nuk e ka njëtë mundalë me kaqë. Po besaj, kësa jere këto pare kanë me të fëtë. Që është ma mirë me fillu me bashkëpunu me ne. Besaj që në gjukatë të ta keni më të letë. Po. Po ndu me folë në prezencë të avokatit e. E që ka po ndohet të avokatit? Si kom dhe kushte. Cilat janë ato kushte? Akuzën për plashkitit bankav. Du me ma këthy ndimse. Kjo i bjen në gjykat të ta kini matleta, po?
Unë besoj që prokurorit do t'a ke parasysh këtë kushtin tëndë. Po paret që i kini plaçkit ku janë. Edhe paret e ka një kusht. E cili është këtë kusht i dytë? Shërimin e vajzës, trajtimin e saj jashtë vendit, edhe shkollimin deri sa unë të dalë prej burgit. Adresa e Fatmirit. Avokat. Po më falë shpirti mamit, po malë mos po bëhen shumë. E këmë njën e babin të bisedu me momen edhe ka thonë për mja pagu ditlin një mollit. Edhe kanë me ardhë dhe pëllet tjerë, nuk kanë me ardhë vitë shuk të mollit. Shpirti... Po jo një apë thirë me dhe artin. Po banë dhe artin, apo keni qef me thirë dhe artin? Po. Po mirë, thras me dhe artin, pra edhe taman, a? Ani pra, hajde okay. Qëllina me tëpë. Ani, kujdes, a? Mosu vononi shumë. Alo. Po. Lindita. Po. A je mirë ti? Mirë bre mirë. Po, që dola me fëmijët pak qëtu, po. Ishin të bisedu për ditë lindjen e malit, po. O, që ka me bo? Po, besëm kur përshikojnë sy malin, u ndokë si kur aj më konë. Po, a ditë në thiri prej punës, a dhe tha, si ta kry punën, tha vijo marrë. Dhe qajo ke dita e fundit për neve. Po dhe, jo, si ma vanë flamurin, të pa lumë qashtu, i dita si që kam gjithë. Falim. Një me, më harru me ty, që kështë është më bile për di fëndje? Joni, e këmë shkru një letër për babin, a do me ta ledzu? Po, e këtë shkru me? Po. I dashur babi, desha të falenderoj edhe që kur nuk të pash, e di që ti ke punu shumë mirë edhe i ke ndimu mamit për gjithë shka. Për desha të kërkoj në ndirë, do shta nuk më ndëgjon, për pra dua të themë. Po, kërës kjo shpendi që nuk vjenë,
A që i pavlerim unë për të? Jo, shef, po shpende është ndjekje të Fatmirit. Fatmirit? Po. E kush është ky Fatmiri? Nga na doli thash ai? Po, Fatmiri është personi kyç për plaçkitjen e bankës në Prishtinë, edhe po dyshohet si vrasës si Ademit. Po, mos u shqetëso ti, shef. Ne kemi rënë në gjurmë, tani po besoj që është primar i shëndetit. E, më i pesh. Kjo puna jonë është bërë pjesë jetës sonë. Sa më shumë që po mundohemi të ndalim krimin, më duke që aqë më shpejt dhe më shumë po na ikë. Me pakuj. Krimi do të ndalit kur edhe qytetarët do të luftojnë, të e njoftu policinë dhe jo të ju bashku të keqës. Po, do në po bajtona me ty, shef, po besoj që qytetarët tash më janë vedisu me lajmëru një nëndyshin edhe normalisht kur ka paregullësi. Së jam i sigurët, falemderit. Mirë, mesur. Falemderit që erdhe. Takohemi pratë. Mirë, shef. Shihem hera tjera. Shifemi. Shoja burr, shoj më fort. Nuk po ban, nuk po ban, o burr, nuk po ban. Çel të bëj këto dia. O do sona me çato pa e bëj. U presh ti fort. Ke traktor e kapituit, hajt. O burr, çu sona ku na ka me, çfarë më bë? Dite mirë sot, a? Po për ty jo. Po më vjen keq, po qato pares nuk keme mujt me hergju. Po vjen keq që ke bu mundin me armën lidhë, se s'keme nejnë burg asë një ditë. E shof? E shof. Mrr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 r